pasaj në vitin 91, shkoj në Spanjë, shkoj në 89 për e të parë, në Spanjë, 89-90, që në lejuan dhe atë kodë shumë. Po, hapa jo, pashaportave. Pashaportave. Dhe atje njofë për e të parë familjen time, tezet e mija, nuk njofë gjyshrip, tezet dhe dajot e mija. Dajot e mija ishin mjek, njëri ishte mjek, tjetë ishte stomatolog, ata gjithmonë më dërgonin libra, më dërgonin gjëra që të mësonin, ishin krenar që një pityre ishe mjek. Dhe aty e njofta për parë familjen e nënës time, të cilën më mbështeten shumë, dhe unë pasaj shkoj për, kërkoj vetë dhe shkoj për specializim në Barcelonë, dhe një nga historitë e bukra të... Të... Po aty e filloj shkollën në parë të mjekësinë, apo... Jo, vetëm specializimin. Unë ta njohën diplomën. Ma njohën diplomën, bëra specializimin, një pjesë të specializimin se nuk ka arrita të mbaronja, dhe aty pata një histori shumë bukur që kam dërguar disa erë që isha dhe njoha dhe vajzën e mbretit të Spanjës. Unë pata një kontakt shumë të afër me Kristinën, Kristina de Borbon de Borbon, që erdi një aksident kur unë isha roje, dhe gjatë tërë kohës më deshte si mjekun e saj, kam dëjtu një periudhë kohës si mjekun e Kristinës për shumë kohë, pra një mardhënë shumë misori, ishe një vajzë mrekullueshme, me gjithë ishe vajzë mbretit, ishe një vajzë shumë mrekullueshme. Pasi mbarova studimet, isha duke mbaruar studimet e neurokirurgjisë. Motra e mbretit aktual? Jo, është vajza e motra e mbretit aktual, vajza e mbretit Juan Carlos. Biles në atë kohë mbretresha më merte shpesh në telefon për gjëndën e saj, e gjithë e mbretit. Pata shumë, doli dhe në shtyp, biles doli që një mjek shqiptar, ishe roje kur vjen një princesha e Spanjës. Pastaj, më vjen në vitin 94, që unë isha duke studiuar atje, vjen mentor Petrella, një në Barcelonë, unë isha në Barcelonë, dhe më thotë kita thotë, pse nuk thesh në Shqipëri se kemi nevojë për specialist, neurokirurg dhe gjithë, dhe unë vendosa të kthehem në Shqipëri në vitin 94, pasi nga vitin 97-2000, bëja dhe detyrën e konsullit të nderit të Spanjës në Shqipëri, kam qenë gjithkohë në operacionit të Kosovës, operacionit Alba që u bën me trupat ndërkombëtare, punova shumë. Dhe arrita në vitin 2000 vendosa të kthehesha në Spanjë. Biles më bën një pyetje njëherë pse u ktheve në Spanjë. Desha të përgjigjesha kësaj pyetje se shumë interesante. Dhe un kam thënë këtë gjë që kam jetuar gjysmën e jetës time në Shqipëri me familjen time, tani dua të jetoj këtë pjesë të jetës time me familjen e nënës time sepse gjithmonë Spanja ka qenë një diçka e paritshme për mua. Gjithmonë ishte një diçka e paritshme, unë Spanjën e kisha gjithmonë atje dhe nuk e arrinja dot se nuk na linin të shkonim. Edhe prandaj unë vendosa të shkoj dhe të shkoj në Spanjë, më kostoi shumë. Sepse nuk ishte lehtë për edhe pse unë kisha titullin e mjeku, nuk ishte lehtë që të bëhesh specialist në Spanjë. Kam bërë një provim të specialitetit që nuk e kalonin me qindra të tjerë. Dhe bërë një provim e mora provimin e specialitetit, u prezentova në konkurs për profesor të universitetit, fitova titullin e profesor të universitetit, u pranova në një spital publik. Punova një kohë të gjatë atje si profesor universiteti, jepja neurokirurgjin, në vit 4 dhe vit 5, isha drejtonja shumë doktorata, isha shumë i aktivizuar, pasi në vitin 2022, vendosa ta lë praktikën publike dhe të krijova një institutin tim, institutin e neurokirurgjisë avancuar, sepse unë jam specialist në atë zonë, dhe kjo është paka shumë karriera ime profesionale. Një fetë gjitha, së më le të të copëzoj me pyetje se kisha pyetjen vete dhe këtë historinë e njohur të marrëdhënies me familjen mbretërore, po për ta ngrënë deri në fundat e ëmbëlsirë, po themi, pastaj ke mbajtur më vonë, ke pas më vonë kontakt ose raport me ta, apo aq ishte sa ishte periudha? Mbajta, domethënë mbajta një farë periudhe, shërmbeni mesazhe, gjithmonë princesha kishim i pik kontakte, jo më kishe lënë një shoqen e vet, do të thoshe kishte kontaktet midis me, do të mbash me këtë shoqen, patëm një periudhë kontaktesh, pastaj unë erdha në Shqipëri, kur unë vi në Shqipëri ajo më dërgon përsëri një mesazh, më thot që u ktheve në vendin tënd, më thot, më bëhet qefi që e kthyer në vendin tënd dhe që po realizohesh. Pastaj kur unë u ktheva në Shqipëri i humba ato kontaktet me familjen mbretërore. Është një histori që gjithë kolegët e mi neurokirurgë tregojnë për tavolina. Domethënë është bukur kur mlidhemi me neurokirurgët në Spanjë, kolegët e mi të Barcelonës e tregojnë këtë histori në për tavolina.